Sot në Elbasan ka ndodhur një ngjarje tepër e rëndë për cilën është informuar mbar publiku këtu në Elbasan dhe në gjithë Shqipërinë. Prej momentit parë sapo jam njoftuar për ngjarjen, jam munduar të marr të gjithë informacionin e nevojshëm dhe domosdoshëm. Sikurse prej momentit parë kam njoftuar të gjitha organizatat e Partisë Socialiste në qarkun Elbasanit për të ruajtur qetësinë, për të mos rënë pre e asnjë lloj provokimi, të provokime të cilat kanë ardhur duke u përshkallëzuar dhe kanë një autorësi të vetme, kanë Partinë Demokratike, por edhe Presidentin e Republikës. Partinë Demokratike besoj jeni gjithë dëshmitar që nga ajo ngjarje shumtuar e ditës verës, edhe për të ardhur deri sot në këtë ngjarje tepër të rëndë ku ka humbur jetën një qytetar i Elbasanit, është plagosur një punojës e policisë dhe persona të tjerë dhe erdha këtu në spitalin e Elbasanit për të parë nga afër shëndetin e punojësës policisë, e cila e ka hedhur më të keqen dhe sigurisht është nën kujdesin intensiv të mjekëve. Dhe besoj që jeni gjithë dëshmitar që sot mëngjes në Elbasan kanë zbarkuar furgona me paramilitarë të Partisë Demokratike, të cilët kanë terrorizuar banorë të zonave ndryshme, sikurse ka ndodhur sot, dhe dëshmitar janë gjithë banorët e lagjes 5 Maj këtu në Elbasan. Dhe autorsin e këtij akti të rënd duhet t'ia lëm organeve lizbatuese, policisë shtetit dhe prokurorisë për të çuar përpara drejtësisë vrasin dhe porositësit e vrasjes. Furgoni i loguar nga Partia Demokratike ka mbajtur brenda persona të armatosur. Personi tashmë që ka kryer vrasjen është identifikuar dhe unë nuk dua të shtoj asgjë mbi njoftimet që do të duhet të bëj institucionet që ngarkon ligj, prokuroria dhe policia. Ajo që më vjen keq dhe nuk dua as pak ta komentoj është reagimi i turpshëm i drejtuesit listës së Partisë Demokratike këtu në Elbasan që përdhosi personin që ka humbur jetën vetëm pak metra larg viktimës. Dhe që thirrja ime për gjithë qytetarët e Elbasanit është ju lutem, ju jeni njerëz që dini të vlerësoni rëndësinë e këtij momenti dhe nuk duhet rënë në asnjë moment nën presionin, por edhe nën provokimin. Ajo që ne si Elbasan duhet i japim gjithë këtyre paramilitarëve që kanë zbarkuar në Elbasan nga çdo cep i Shqipërisë është t'i dënojmë me votë 25 prill. E prandaj thirrja ime për gjithë banorët e Elbasanit, në të gjithë qarkun, është të bashkohemi më shumë se kur për të dënuar me votë këta paramilitarë të cilët sot kryen një akt dhe një krim të rënd në qytetin tonë të bukur të Elbasanit. Faleminderit. Ju faleminderit.